Të respektuar shikues të televizionit Dielli, për emisionin ton javor Bisedë në studio, kemi të ftuar një veprimtare të heshtur, por mjaft aktive, sidomos para dhe gjatë luftës së ushtrisë së lirimtare të Kosovës, zonjën Sevdije Krasniqi, bashkëshortja e ish-kryetarit të Kuvendit të Kosovës, Jakub Krasniqi. Mirë se erdhët në studion e televizionit Dielli, zonja Sevdije. Mirë se u gjeta. Faleminderit për ftesën. Jeni në mesin e atyre vajzave studente, të cilat në moshë të re ju kanë bashkuar radhëve të lëvizjes së rezistencës. Cili ka qenë frymëzimi apo motivi për t'ju bashkangjitur rrugës për liri dhe bashkimit të kombit? Dhuna dhe terrori që ushtrohej në Kosovë gjatë viteve 80 dhe edhe më herët, më bëri mu dhe shumë të rinje që të bashkoheshim radhëve të njerëzve që luftonin në mënyra të ndryshme, zakonisht në mënyrë ilegale, për krijimin e kushteve për një jetë sa më të mirë në Kosovë. Në vitin 1981, kur isha studente, u ndodhen demonstratat e marsit të vitit 1981, pastaj prillit dhe kështu me radhë. Isha pjesëmarrëse aktive atyre demonstratave. Cila ka qenë atmosfera? Atmosfera e demonstratave ka qenë shumë entuziaste, shumë e mirë, për shkak se rinia studentore ishte ajo që dëshironte të çliroheshin, dëshironte një jetë më të mirë, dëshironte që vendi të ishte i lirë dhe të punonte si të gjitha republika tjera, si të gjithë shtetasit e republikave tjera në ish Jugosllavi. Kur dhe ku e keni njohur zotriun Jakub Krasniqi? Jakub Krasniqin e kam njohur në rrethana tepër të rënda për Kosovën. E kam parë për herë të parë, përmes televizion, përmes gazetës, ka qenë në ballinën e gazetës Ish Rilindja, me duart e lidhura, para një gjyqi, në të cilin ndenohej me 15 vite burg. Në atë kohë, unë isha studente dhe kisha një shoqe të Drenicës, e cila e kishte pasur kujdestari Jakubin, dhe ma tregon fotografinë e kujdestarit të vetë, që në fakt ishte fotografia Jakub Krasniqit. Me njëherë, për Jakubin dhe për gjithë shokët e tij, ne krijuam simpati tepër të madhe, kishim dëshira që ata të liroheshin dhe të ju ktheheshin familjeve. Si keni reaguar kur i zgjedhuri juaj ishte dënuar me 15 vite burg? Ju atë kohë keni qenë re, e pamartuar, pritja 15 vite, ju ka vënë para një dileme. Si është reflektuar kjo në familjen e juaj? Në fakt, kur Jakubi ishte dënuar me 15 vite burg, as që më ka njohur mua, unë siç të thashë edhe më herët, e kam njohur Jakubin përmes fotografive, përmes ballinave të gazetave në të cilat proklajmohej se dënohej një grupi të burgosurve, një grup i organizatës marksiste-leniniste për veprimtarinë armiqësore të asaj kohe, dhe në atë kohë ajo shoqja Cimerja me propozon për Jakubin dhe më thotë që të martohem me Jakubin, mirë po për mua ajo ishte diçka si një ëndër, për shkak se Jakubi dënohej me 15 vite burg, unë isha e re 20 vjeçare dhe as që mendojsha që do të mund të vije ajo ditë që ai do të lirohet ose edhe do të më përzgjedh mua. Janë të shumta nusët dhe gratë së kohë që kanë pritur 10 apo 15 vjet burrat e tyre. Çka mund të na thoni për këtë fenomen, për këtë besnikëri, e cila do e mos lidhe me faktin se burrat u mbaheshin të pragmunguar për aktivitetin e tyre atletar, për liri, drejtësi, barazi? Ka qenë shumë e rëndë ajo kohë. Ka qenë shumë e rëndë sidomos për nenat dhe baballarët e burgosurve. Ka qenë shumë e rëndë për gratë e tyre, për fëmijët e tyre, për vëllezërit dhe motrat. Ka qenë e rëndë edhe për mua që unë nuk e kisha asnjë shpresë që do të kthehej ose që do të ishim bashkë me Jakubin dhe kam përjetuar shumë rënd e lere ma nenat, vëllezërit, baballarët, motrat, gratë, që jo është desht me shku në për burgjet, në për kazamatet e Serbisë, me i pa të burgosurit shpeshherë në gjendje mjaft të rënd, mos me mujt me bisedu për shkak se në atë kohë jo është desht të bisedojnë në gjuhë serbe dhe shumë prej tyre kanë refuzuar të flasin në gjuhë serbe para familjarëve të vetë. Kjo ka qenë një kohë shumë e vështirë, shumë e rëndë për gjithë familjarët, edhe për gratë, edhe për fëmijët. Ato për mua janë heroina ato gra, që i kanë prit bashkëshortet e tyre, që janë kujdes
për familjarët, për prindrit e të burgosurve, që janë për kujdes për fëmijët dhe janë për kujdes për shtëpinë. Ju e një martuar në vitin 1991, me sa dim ne, aso kohë në Negrovcë është bërë një dasme madhe, ku kanë qenë ftuar shumë krosh, shumica e tyre të burgosur politik. Çka ju ka ngelur në kujtesë nga ajo dasmë, nga dasma juaj pra? Është e vërtet, ka qenë një dasëm bukur e madhe, ka qenë të ftuar familjar, shumica e të ftuarve kanë qenë të burgosur, shok dhe shoqet e Jakupit, shok dhe familjarët e tyre. Ajo që kam mbetur në kujtes është në një që Jakupi thej traditat, që ishte dhe i erdhe mori mua në katon bashkë me kroshqit. Mirë po një rast që dua ta tregoj për këtë emision edhe për shiquesit e juaj është se këngëtarë të cilët kanë ardhur me kënu dasmën tonë, i ka pru Hydajet Hyseni, dhe një ditë para se të vinin në dasmën tonë, njerit prej këngëtarëve i kishte vdekur djali, dhe ne kemi dasmën të inqizuar, në asnjë moment nuk mund të dallohet që ai ka pas rast vdekje, ai ka voros djalin një ditë më herët. Dhe masi e marrin nosën, ata kërkojnë leje me uqu dhe me shku këngëtarët, këta dojnë me ndalë për shkak se thojnë është shumë vonë me shku natën, tash edhe i tregojnë që njëri prej këngëtarëve një ditë më herët e ka vorosur djalin. Atëherë ulen edhe një herë të gjithë dasmort, edhe vendosin që në qoftë se fëmiu i parë na lind neve do t'ja ngjesim emrin atij djalin. Nëse lind vajzë ne do t'ja ngjesim emrin ata. Kështu që unë kur e kam lind Gresën, e kam lind Gjakov, kam nejt një javë derisa Jakupi ka shku në Gjelan, këngëtarët kanë qenë Gjelanit, ka shku në Gjelan edhe i ka pyet ata si me janë gjitë emrin Gresës, edhe ata kanë vendosur që pastaj na pëlqej edhe neve, po ata kanë vendosur që fëmiu im i parë të ketë emrin Gresë. A keni qenë në dieni të aktivitetit ilegal të bashortit tuaj, pra të zotëria Krasniqit? E keni fjallin për pas lufte, po, kam qenë dieni, megjithse mundohej të ishte i kujdesshëm, s'po ku thoshte se nuk po du me të ngarku ty me këto, megjithatë e kam ditë për shkak se s'ka pas mundësi me ikë asajna, shpesh herë dhe është konsultu me mu, shpesh herë dhe më ka angazhu mu. Pas rastit e prekazit me 31 vjetor, Adem Jashari dhe vëllezërit e tij vinë në shtëpinë tonë, aty vendosen në shtëpinë tonë dhe për kohën sa kanë ndajt ata te na gratë kemi gatu, ju kemi la teshat, Jakupi më thotë gjeje mundësinë edhe shkon prekaz edhe njoftoj familjen e Adem Jasharit që Adem Jashari është te na. Do thotë përveç që i kam ditë, ka raste që më ka angazhu në ndonjë rast, mirë po nuk ka deshtë edhe shumë për shkak se kam qenë ma vonë tani u bona dhe non me 4 fëmijë dhe... A pak mundur me shku ju në prekaz? Po, kam shku në prekaz, më kujtohet ai rast, kanë qenë kolona të gjata duke shku në prekaz të familja Jashari për t'i përkrahur dhe për t'ju dhënë mbështetje. Dhe une nuk e gjesha momentin për t'ju tregu që Adem Jashari është në shtëpinë tonë, po sa dalim prej aty, une kërkoj me u taku me gruan e Adem Jasharit, edhe une isha bashkë me një shoqe, ajo nuk më ndohi në asnjë moment, edhe përshëndetem me ato, unë masi veç nisem me shku kthejnë edhe në i herë, edhe i tham se Adem Jashari është në shtëpinë tonë. Edhe i tregoj që jam në Negrocë. Edhe ajo më kapi për qafi gruaja Adem Jasharit. Masi u kthy ajo shoqja më thoshte se tha diçka. Thësha jo, veç unë i thash lumja ti çfarë burri ki. Edhe ashtu e respektu krejt Kosova, janë të i thonë mbështetje krejt Kosova. Do thënë kjo ka qenë rasti kur kam shku në prekaz dhe kam njoftu që Ademi është në shtëpinë tonë dhe është mirë. Ju së bashku me krejt familjen, ju keni bashkuar radhave të ushtrisë së çlirimtare të Kosovës. Aso kohë ishit një nënë e re, pra me 2 bij dhe djalin, ndërsa në luftë ende para çlirimit të Kosovës u lindi bija çlirimtarja. Çka do të veçonin këtë rast lidhur me atë periudhë? Çka ju kujtohet? Në fakt, ne si familje kemi qenë të angazhuar në luftë, kemi dhënë kontribut për ushtarët e ushtrisë çlirimtare të Kosovës, për njerëzit që kanë kontribu për këtë vend. Kemi gatuar ne ditë dhe natë, kemi la teshat të ushtarëve
pa u ndalur asnjëherë. Unë po m'vjen keq që tash më duhet në emisionin e juaj me përmend se ka disa ushtarë, ka disa njerëz që për 10 vite kanë kalu në për dyrë tona, në për shtëpi tonë, kanë hangër e kanë pi edhe në fund janë tregu mas mirë njës. Kjo është e rëndë, unë mendoj kjo është e rëndë për ata. Na kemi dhënë kontributin tonë si familje, nuk është kur e mjaftueshme të punosh për shtetin, për kombin, po megjithatë kemi qenë të angazhuar komplet si familje. Muajt e fundit luftës ju i keni kaluar në Krojmer, në Grykën e Krojmerit së bashku me familjen, edhe pse ishte kohë lufte, rrezikoheshim në çdo anë, megjithatë kemi mbjetuar falë sakrificës së luftëtarëve tanë çlirimtar. Çka do të na thoni për Grykën e Krojmerit, apo si quhet më vonë Gryka e Shpëtimit? Në fakt unë në Krojmer kam qëndruar 4 muaj, 2 muaj në shtëpinë e Agjesmeh, për të cilëve do të jam mirënjohës Agjesmeh edhe të zëshojshë gjatë tërë jetës sime. Këtë mirënjohje po besoj që do ta kenë edhe fëmija mi sa t'janë gjallë, për mbështetjen, për përkrahjen, për dashurinë që kanë treguar në momentet kur fëmijëve të mi u ka mungu edhe baba, edhe shtëpia, edhe familjarët, edhe të gjitha. Krojmiri është, si të thamë, vendindja ime e dytë, pas Ojmirit është Krojmiri. Edhe prindrit, edhe pas prindve të mi, edhe prindve të Jakupit, unë i kam llogaritur Agjesmeh edhe të Zenajshë si prindrit e mi. Ata kanë qenë shumë të afërt me mu, ata mi kanë ofru fëmijët, më kanë ndihmu në çdo aspekt. Pastaj erdhi koha me dalë edhe në Grykë Krojmerit, ku kam qëndruar edhe atje 4 muaj. Sa ishim në shtëpi, unë gjatë kohës i thësha Agjesmeh shko, marroheni kasollë se po ka më në ardhë koha me dalë, jo Sevdije po njëllë keq se u shlirum. Mirë po u desht me 1 prill, u desht me dalë në mal, kam qëndru në tendën e Ahmet Qeriqit, në familjen e juaj, ku kam pasur një përkrahje, një mbështetje. Unë e thamë edhe haptas këtë, i ka hik fëmijën e vetë, bati Ahmet prej krevetit edhe i ka qitë fëmijën e me. Do të thotë Krojmirit, familjes Qeriqi, familjes Agjesmeh, familjes Ahmet Qeriqit, unë u jam mirënjohës shumë gjatë jetës, për respektin që kanë treguar për mua dhe fëmijët, për kujdesin, dhe për çdo gjë që kam pas të mirë në atë zonë. Respekti ka qenë reciprok nga se ishim në një kohë lufte. Pas luftës ju vendosët në Prishtinë me bashkëshortin, me bijat, Gresën, Qëndresën, çlirimtaren dhe djalin Altinin. Atë botë filloi një jetë e re në Kosovën e lirë. Si u përballuat në atë fillim të ri, kur bashkëshorti juaj Sevdije Krasniqi vazhdimisht ishte i zënë me detyrat dhe obligimet e tij, nga se gjithmonë ka pasur funksione institucionale? Çlirimi ishte gjëja më e mirë që i ndodh një populli, është gjëja më e mirë që i ndodh një populli. Çlirimin populli i Kosovës e ka pritur me dekada. Kjo ishte diçka që nuk mund të imagjinohej. Gjeneratat e tëra kanë luftu, sakrifiku, vdekur me ëndrrën për të çliruar Kosova. Kjo ishte një diçka që unë edhe akoma besoj e kam ishte një diçka e jashtëzakonshme që ndodhe në Kosovë, edhe pse ishte shkatëruar Kosova, edhe pse vendi ishte i djegur, gjithçka e shkatëruar dhe demoluar, familjar të zhdukur, të vrarë, me dhjetra fëmijë të vrarë, me gra, burra, pleq, erdhi liria, fillon të krijoheshin institucionet e Kosovës, fillon dal nga dal të krijohej një jetë, të stabilizohej jeta në qytete dhe në fshatra, të renovoheshin aty ku mund ato shtëpitë e djegura, ato ambjesëri, ato gjitha që ka ishin djegur, filloi një jetë e re, që ishte shumë e rëndë, por megjithatë duhej të kaluar, ishte shumë e rëndë, sidomos për ata që kishin humbur familjarët, që kishin humbur me të gjithë anëtarët e familjes. Megjithatë filloi një jetë e re, edhe duhet t'i ktheheshim ndërtimit të vendit, ndërtimit të institucioneve, ndërtimit të jetës e re. Aktualisht, ju keni një zyre të noterisë në Prishtinë.
Si kaloni me punën, si a dilni edhe me punët e shtëpisë, pastaj pas punës që keni profesion? Unë profesionin e notarisë e kam fillu ta ushtroj që nga prilli 2013. Është një profesion i ri në Kosovë. Zyrat notariale janë 16 zyra notariale në Prishtinë. Është një punë mjaft e mirë me sistemin notarial në Kosovë, për shkak se i është mundësu njerëzve të kenë qasje më të lehtë në kryerjen e shërbimeve, për shkak se këto shërbimet që ne i kryjmë, disa shërbime që i kryjmë, disa shërbime tona i kanë kryer në komunë, disa në gjykat, është deshte pritet në radhë, është deshte pritet me vite. Tashti procedurat janë shumë më të lehta, është një profesion që qytetarëve të Kosovës ju ka mundësu, ju ka lehtësu shumë punën e tyre. A është vështirë të jesh edhe punëtore? Është vështirë, për shkak se unë përveç që jam notere, jam edhe nanë, jam edhe bashkëshorte, jam edhe shtëpiake, është punë e vështirë, po tash fëmija janë rritë dhe Jakupi angazhimet i ka ma të pakta, kështu që po më duket se tash koncentrimi është bërë i gjithë familjarëve të one, edhe më ndihmojnë në çdo aspekt, për me adol une me qenë e sukseshme në punën time, po edhe fëmija me qenë sukseshme në punën e tyre. Ne të falenderojmë për kohën, për këto rrëfime që i sodhet për shikuesit e televizionit Dielli, të urojmë suksese dhe shëndet në jetë. Unë ju falenderoj juve, ju falenderoj që po jepni mundësi njerëzve të luftës, njerëzve të sakrificës, njerëzve që kanë kontribu për këtë vend, të japin një pjesë të jetës e tyre, një pjesë të mendimeve të tyre, një pjesë të sakrificave të tyre, të shpalosin para qytetarëve të Kosovës dhe mos të qitet në harres, për shkak se është një periudhë shumë e shkurt. Kështu që kur janë të inqizuara, kur janë të faktuara përmes televizioneve, s'paku duhet ju ngolitet në mendje njerëzve që mos të harrohen ajo që është kalu këtu në Kosovë. Faleminderit. Faleminderit edhe juve. Të respektuar shikues të televizionit Dielli, ishte kjo biseda e zhvilluar me zonjën Sevdije Krasniqi. Miru takofshim në intervista të tjera.